Në komunën e Bogovinës është mbajtur në bledhja e radhës e e qëndrës për zhvillim të rajonit planor të Pologut, ku në pranije dhe të Ministrit të Ambientit dhe Planifikimit Hapsinor është diskutuar faza e dyte projektit, plani rajonal për menajim të mbetjeve të nkurta. Kretari Komunës e Tetovës, Bilal Kasami, thotë se për një menajgjim të mirë të mbeturinave, si dhe për një polog e ekologjik të pastër nevojitën mjetë e financiare. Aty ishte takime dhe Ministri Ambientit Tjetësor, ku biseduan për një linë kreditore, cila do të duhet të marrë shteti në ndim të gjitha rajoneve zhvillimore dhe komunave për menajgjim e mbeturinat. Ne kërkuam informim të drejt për drejt nga Ministri se deri ku kam bërë qështje që linjës kreditore dhe Tërguam nga dishmërinë tonë që të jemi pjesë aktive, që sa më shpejt këj projekt të realizohet që komunët dhe rajonet zhvillimore të kenë mundësi, mënirë me efikase dhe konform standardeve të bashkimit e Europian të menagjojnë me një qështje shumë të rëndësishme si qështje e menagjimit me mbeturinët. Problemi me mbeturinat e forta apo inerte vazhdo në të jetë një shqetësim për autoritetet lokale në komunën e të tovës. Shumë qytetarë, por edhe kompani, gjatë të të objekteve, betjet e forta i hedhin apsira publike në munges të një deponie enkas për këtë qëllim. Nga nga tjetër, ndërmarja publike komunale në Tetov nuk është kompetente për këto mbeturina, por shpesh herë dhe tyrohet që të largoj të njëjtat. Por, dëmet që u shkaktohen kontinjerve dhe makinerisë kësa ndërmarje, janë pikërisht nga mbeturinat gjatë largimit nga këto hapsira publike.